Ish agenti i FBI-s Charles McGonigal ka pranuar akuzat se ka punuar për një oligark rus. McGonigal u deklarua sot fajtor për akuzën për pastrim parash dhe komplot për të shkelur sanksionet. Ish agenti u përball me dy padi, një në New York dhe një në Washington DC. Në janar të këtij viti pas një hetimi sekret të juristë madhe ndaj shefit të kundërzbulimit dhe konkretisht marrëdhënies së tij me një përfaqësues të Oleg Deripaska, një oligark rus. Insider shkruan se prokurorët federal e akuzuan McGonigal për pastrim parash dhe dhënie të deklaratave të rreme në zbulimet e detyrueshme të punonjësve të tij në FBI. Ai u akuzua gjithashtu për marrjen e parave nga përfaqësuesi Deripaska, i cili shkeli sanksionet ekonomike të SBA-s kundër Rusisë. Në gjykat, McGonigal pranoi se mori para për të mbledhur informacione rreth konkurrentit të biznesit të Deripaskas në mënyrë që ta sanksiononte, kur nuk ka menduar të lëndoi SBA-n, FBI-n, familjen dhe miqtë e mi. Tha ai në gjykat me gjysmë zëri teksa falenderoi FBI-n dhe prokurorët. Në gjykat të martën, gjykatësi Riordan vuri në dukje se McGonigal po ndiqet penalisht edhe për një akuzë të veçantë në Washington DC, në cilën ai akuzoi se ka kërkuar një rushfet prej 500.000 dollarësh për të ndihmuar në krimin e një takimi midis SBA-s dhe OKB-s. Riordan tha se dënimet e McGonigal mund të jenë të njëpasnjëshme. Jashtë së gjyqit, avokati i McGonigal Seth Ducharme tha: ai ka një ret të zezë të varur mbi të për një kohë të gjatë. Tani, me shpresë, ret kanë filluar të ndahen pak. McGonigal do të dënohet më 14 dhjetor. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.